kanon gjithë natës, gjoj i me të do, kasirë ato, të të bojt dhe të të më shajtë. Këndë për me eta, u shinjëri, punëtori i shbashortës. Edhe, dhe parë këto kërcënive, marë telefonin edhe kam i video. Telefonin kur dalë në balkon, edhe duke të i zëtë një që po kërkon të me jutë në balkon. Duke më kërcënuar gjithmonë, fik i video në atë moment kërë e shumë që për jutë në balkon. Vi brenda, mjull dire në balkonit, në një minut i hypë lartë në balkon dhe çantë derë. Dalë nga dera e jashtë në pastaj. Kur sa hapë dere njështë Karlota me të tjetrin aty, që donin banin, kjo tjetri po vinte edhe goditën 2-3 herë. Ja dole me u liru, po që më gjitën prapë në bëshkall. Goditën prapë, pasaj u lirova edhe i ka në objekti. Ja dole me u liru edhe i ka ke babaj. Pasaj në të mëmet, s'maj mëmet. Gjese si ishte një tentim mëra si e organizum. Gjeli në senet fortë? Po, me qëllës papagallat atë të mëjtë. Edhe thikë, kishin edhe thikë, po thikën ja hoqa nga duar dhe u nërbora. Në orën 2, mas nate, me morin telefon djali, baba tha për më vrasin. Unë e kam qenë mund të parkegji makinave, pas një gjënë dorë. U dërzova e tha shiko se unë s'kam as një loj, mjeti thash me bo luft me ju. Guzhinjeri dhe kamarjeri, ajo rrinë të pak ma tutje, me erdhen të dy afer, dhe në momentin që une po rria, a i po ja bënte me dorë, thika e gjatë e guzhinës, ra poshtë. Mora djalin, si që ishe djali i qarë me gjakë me gjitha, e mora makinë, se djali kishe lajmëruar policinë, për nuk i kishte ardhur, akoma. Ne ne kërkojmë vetëm drejtsinë, për çdo gjë vetëm drejtsinë. 2-3 herë që ka ardhur policia, me avokat, me gjithë, atje janë kthy mrapsh. I thot njëri, ktheu, hajde mrapsh.